Erdhi koha la dy porosi. Çfarë porosi? Porosit e Nuhut alayhis salam. Nuk është shkëput ndonjëherë kjo mrekulli që Zoti ka komunikuar me tokën. Çfarë lasi porosi? Atë që kishte thënë Ibrahim alayhis salam. Çfarë lasi porosi? Atë që kishte thënë Musa alayhis salam. Çfarë lasi porosi dy të fundit? Atë që kishte thënë Isa alayhis salam Jezusi. Atë që kishte thënë fakt Ishaku dhe Ismaili. Atë që tha Zekeria dhe Yahya, atë që tha Dauti dhe Sulejmani. Atë që tha edhe Jakubi me Jusufin. Gjithë pejgamberët dhe Zoti i begatoft në xhennetet e larta dhe ne bashkë me to po të njëjtën gjë. Ç'a tha? As-salatu wa ma malakat aymanukum. Tha namazi. Dhe silluni mirë me ato që jetoni bashkë me to. Mos i vrisni bashkëshortet, mos i lëndoni prindrit. Edukojini fëmijët. Respektoje kolegun tuaj. I dashur me studentin në shkollë. I mirë atje ku rrezaton. I moralshëm gjithkund. Pjesh në rrugën e Ibrahimit alayhis salam, Musait alayhis salam, Nuhut alayhis salam, Isait alayhis salam, pejgamberit Muhammed alayhis salam. Këto janë dy këshillat e fundit. Pra la ilaha illallah me namaz, se gjëja parë që do pyetet, do thotë robima je fal. Ti thuash ti jam fal 5 vakte, ka qenë respektues, shkove në xhenet. Dhe e dyta, jo vetëm të falesh, po edhe ti jesh i mirë me krijesat e Zotit. Ky është muslimani i vërtet. Dhe pejgamberi tha, inna lil mauti lesakarat, si tha Ibrahimi alayhis salam. Tha vdekja i ka mundimet e veta. Ila rafikil a'la, bel ila rafikil a'la. Tha po unë jam i lumtur se po shkoj ke shoqëruesi më i mirë, ke shoqëruesi më i madh, ke Allahu xhelle xhelal. Ku do shkoj më vëllezër motra nderuara? Te Allahu jemi këtu, ke Allahu madhnushëm do shkojmë. Pasha Zotin këto gjona i them për veten time. Në rast parë, po shumë. Pastaj mundohem t'ja përsjell vëllezërve edhe motrave të bekuara që janë në xhami, edhe ato që na dëgjojnë më gjerë. Kush beson Zotin e gjithësisë, respekton porositë e tij. Kush beson 2000 ajetet e Kuranit që flasin botën tjetër dhe i kujton ato shpesh, ky është muslimani dhe muslimania, besimtari dhe besimtarja vërtet që do i gëzojë mirësitë e kësaj bote, do e çojë Allahu madhnushëm në xhenetet e përjetshme. Ashtu qoftë. Amin, amin, amin.